çdo mbretëresh ka madhështinë e saj, por madhështia e nënës është mbi të gjitha mbretëreshat e botës. Festoni 8 marsin tuaj si asnjëherë më parë në kompleksin Blue Sky, i cili, jo pa qëllim, ka zgjedhur këtë ditë të veçantë të çelë siparin e tij me njerëzit e duhur në vendin e duhur, duke ju dhuruar ambiente porallore që do t'ju falin atmosferë të ngrohtë e argëtim në maksimum. Kompleksi Blue Sky, aty ku ditët tuaja më të bukura fitojnë stil, elegancë e hare, duke i planifikuar deri në perfeksion. Jepini vetes shansin të jeni pjesë e festës tonë të pakrahasueshme, më datë 8 mars, ora 13, në shoqërinë e zërave të mirënjohur të skenës shqiptare. Vjollca Luka. Lule, hajde mori lule, lule, o ma mori hopa lule, o bubu, u thapsha hajde me mu, mëjta për iksha synezi, vetullën për bukuri. Eli Malaj. Dhe Giovanni Gjoni. Ajde dashia, dhe me zemërat e mbaj, tjetër kujzdoja t'ja shia, fustanisit e asaj. Me përloj dashia, dhe me zemërat e mbaj, tjetër kujzdoja t'ja shia, fustanin e saj. Je maj bukura në këtë bot, për ty son të qoj i këtë got, ty qindite hiç ma pa, unë i mjeri si jam rrahat. Çmimi i biletës është 2500 lekë të reja për person, ku janë të përfshira ushqimet dhe pijet pa limit, me një menu të përzgjedhur dhe kuruar në detaje nga shefi ynë i kuzhinës. Biletat mund t'i gjeni pranë Fotostudio Brahusha në Rus. Ju na falni besimin, ne ju dhurojmë një ditë të paharruar. E javetite kompleksi Blue Sky është vendi të gjitha moshave. Gëzuar 8 marsin. Kompleksi Blue Sky. Adresa: Rruga Nacionale Shkodër-Hanihotit, kilometri 2. Përballë kompleksit Zmijani.